ndahet nga jeta dhe komandanti plagosur në Letoni. Një lajm tjetër i dhimbshëm vjen nga Letonia. Komandanti i kontingjentit shqiptar në misionin e NATO-s, Major Klodian Tanushi ka humbur jetën, humbi pak çaste më parë betejën e fundit me jetën. Në një postim në rrjetin social, ministra e mbrojtjes Olta Gjatshka, që dha lajmin, shkruan se me zemër dhe shpirt i gjendemi pranë familjes, bashkëshortes dhe tre fëmijëve në këtë ditë zie. Do t'ju mungojnë atyre, por do të na mungojnë të gjithëve ne që patëm fatin ta njohim. Do të mbetesh për jetë në mendjen dhe zemrën tonë Klodi miku ynë. Prindërve të majorit që jetojnë në Tiranë, lajmin u ka dhënë shefi i shtabit të përgjithshëm General Brigade Bardhyl Kolçaku dhe zëvendës shefja e SHPFA, General Manushaqe Shehu.